Në qendrën e kujdesit ditor, personat me aftësi të kufizuar mund të shprehen, shoqërohen dhe angazhohen me njësër aktivitetesh, të rrisin autonominë individuale, të përmirësojnë vetbesimin dhe të bëhen proaktiv kundrejt marginalizimit dhe izolimit social, duke mbështetur pjesëmarrjen e tyre në procese sociale dhe duke mbështetur familjet e tyre. Edhe këto mundësi i kanë çdo ditë këta persona në Hendikos, ku sot i mbajtin njësër aktivitetesh të përgatitura nga stafi profesional. Liridona Labjani, koordinatore e qendrës së kujdesit ditor për ofrimin e shërbimeve të personave të rritur me aftësi të kufizuar, pohoi se sot i kanë zhvilluar disa aktivitete, duke filluar nga një prezantim mbi të ushqyerit shëndetshëm e deri tek aktivitetet e tjera të cilat zhvillohen çdo ditë. Ajo vëri në dukje se përfituesit e këtyre aktiviteteve janë shumë të kënaqur, pasi qeveria nga pjesëmarrja e tyre të cilët nuk mungojnë asnjëherë. Sot për shembull kemi pasur një diskutim mbi të ushqyerit shëndetshëm, ku këta kanë pas mundësi me marrë informata mbi të ushqyerit shëndetshëm, si dhe me shkëmby informatat mes vete. Pas aktivitetit të diskutimit, vazhdojmë me aktivitetet e tjera të cilat organizohen, si që përmenda me herët aktivitetet e arteve dhe artizanateve. Aktivitetet e tjera janë edhe trajnimet e mjekësisë parandaluse, ku po ashtu përfituesit kanë mundësin të informohen më shumë rreth shëndetit. Ajo madje ka shtuar se kjo qendër e kujdesit ditor për ofrimin e shërbimeve të personave të rritur me aftësi të kufizuar, synon t'i krijojë një mjedis plotësues këtyre personave, duke e pasur që ka mungesë të shërbimeve sociale të cilat ballafaqohemi pothuajse çdo ditë. Qendra e kujdesit ditor është një qendër e cila synon që t'ju krijojë një mjedis mundësuese dhe gjithëpërfshirës personave të rritur me aftësi të kufizuar, duke e pasur që ka mungesë të shërbimeve sociale për personat e rritur me aftësi të kufizuar. Këtu në qendër, për momentin janë 26 përfitues persona me aftësi të kufizuar, si dhe familjarët e tyre të cilët marrin mbështetje. Aktivitetet të cilat zhvillohen në qendër, zakonisht janë këshillimi për personat me aftësi të kufizuar, si dhe këshillimi dhe mbështetja sociale për familjarët e tyre. Pastaj kemi aktivitetet të cilat i organizojmë këtu në qendër, si që janë aktivitetet kreative dhe artizanatet, ose aktivitetet e arteve. Pastaj kemi një bashkëpunim edhe me organizata tjera, me institucionet lokale, tentojmë të krijojmë ura bashkëpunimi që këta me marrë shërbime sa ma cilësore dhe me pas qasjen sa ma shumë shërbime. Përfituesja e këtyre aktiviteteve, Fitore Ibishi na sqaroi se si ajo i kalon ditët këtu duke bërë shumë aktivitete të cilat e ndihmojnë atë të u shpreh shumë e kënaqur pasi që kjo qendër e ka ndihmuar atë që të krijojë edhe shoqëri të re. Na ditën e fillon na prej orës 10 deri në ora 14. Zakonisht unë jam me grupin e parë, vi të hanëve dhe të mërkurëve, ndërsa grupi i dytë, jemi dy grupe, grupi i dytë ka të mërkurën dhe të ejtën, ndërsa të premtën me bëmi të dy grupe, vizitojnë a institucionet ndryshme qytetin tonë, vizituna monumente historike e gjona tjera. Unë së mëj me i dalu as një aktivitet, se gjitha aktivitet që e bojmë në këto është për të mirën tonë. Këto kalëm shumë mirë, zakonisht në neve në shkon adin koha shumë e reflektune me, veç me pozitivitet. Qendra për ofrimin e shërbimeve të kujdesit ditor me bazë në komunitet për personat me aftësi të kufizuar është mbështetur nga Save the Children dhe financuar nga Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë.